E premtja sotme mund të cilësohet e zezë jo vetëm për Durrësin, por për mbar vendin tonë. Disa arkëmorte me trupat të pajetë të shqiptarëve të cilët janë ndarë nga jeta në Itali, pasi humbën betejën me COVID-19, janë nisur nga porti i Barit mbrëmjen e djeshme. Përcjellja e bashkombasve për mbanesën e fundit do të bëhet nga një numër i kufizuar i familjarëve për shkak të rregullave të vendosura. Pamjet e kësaj dite që vijnë nga porti i Durrësit janë dramatike. Ngjarja nuk ka kaluar pa u komentuar as në shtetin fqinj. Këtu në Itali kishin gjetur punë, kishin realizuar një ëndër. Sonte, nga porti i Barit pamje dramatike të makinave funerale me shtetas shqiptar, viktima të pandemisë. Ata do të ngjiten në tragedin Marina drejt Durrësit për lamtumirën e fundit. Shkruhej në mediat italiane. Deri tani, nuk ka një bilanc të qartë të shqiptarëve që kanë humbur jetën nga koronavirusi në vendin fqinj, përveç disa rasteve të publikuara në media apo statusve të familjarëve që kanë humbur njerëzit e tyre të shtrenjtë.